I kanë thonë, mon, këtë qafiri kanë thonë, ke dalë pi dini. A ka vendos, i ka pas më gjysmat ligjëratë e popullit që nuk e di arabisht. Prandaj unë dashta me ishë me thonë që më duket na këto 200 vjet fundit përafërsisht, apo prej revolucionit industrial, si quhet ai në Francë, prej atje ne na e kemi ndalu ndërveprimin me shpikjet e reja që janë bë me shpejtësinë e dritës, me thonë, shpikje të reja, industria, makinat e reja i zavendësuan vendet e punës e ngjashme, na aty diçysh mbetëm. Edhe perandoria edhe hilafeti që na mbajke ishte të më thonë drejtin një shumje, sa kupton, edhe hupi që kjo farë fryma e ijtihadit, fryma e dhënjes mendimit ton, pa u bazu në mendimet e djetarëve të mëhershëm, mirë po duke u bazu në bazat e nxjerrjeve të mendimit, a kupton? Na këtu jemi kallzu jo të guximshëm, a kupton? E që kjo vazhdimisht njerëz cilët nuk kanë çet guxim intelektual, e lypin çet lloj sigurie tek gjeneratat e hoxhallarët e moçëm. Ndërsa ata që kanë guximin, po flas hoxhallar, dietar, a kupton? Ata që kanë guxim, kur e bëjnë këto zakonisht shortohen pi masave, mirë po ndodh që shumë raste, më thonë janë vizionar dhe ata kanë thonë janë me drejt me ato që janë të bë. Edhe atë vakt dikush ka thonë fetvaja ka qenë myftis ndoshta edhe ati Sheikhul Islamit Stamboll, a kupton? Ka qenë mos me bë, mirë po dikush detyrimisht ka qenë. Sultan Bayazidit po ja faturojnë. Par zot, në këtë veprim. Sultan se ka leju shtyp shkronjë. Po. Gjithsesi dikush ka thonë që vllaznia kemi mirë. Në Kosovë tana, në Shqipëri, në trojet tona. Kur ka dhënë Ibrahim Dalliu fetva me mësue shqip fe njerëzve. E me përkthy Kur'anin, e me përkthy hadithe, i kanë thonë mon këtë qafiri kanë thonë, ke dalë pi dinit. A ka vendos i ka pas mon gjysmat ligjëratë e popullit që nuk e di arabisht. Shumë e bukur kjo. Njerëz bëjnë që si far veprime vëlla. Dikush edhe ai hoxha i kish shkruajt, mos dil me nonën i parë, ta thon. Se than mos dili fare se vret plumi, mos dili fundi se than çent ka mesi me nonën hoxha i fare. Ka mesi dikun çati me nonën, mos dil as anesne. Kështu që dikush e bën këto, edhe unë që kjo ide është na me i ditë me qysh cilat janë do Urno, më të bëj po, lirisht, lirisht. Po zgjanohemi mos na shumë në laborator. Pa tu po du mi sjell do sene që i kom menu shumë edhe i kom edhe kemi hala kom e përmend me. Po kemi kohë veç apo? Kemi vakt. Inshallah.